për mësuesin e njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtar, të cilët përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Xhamati dashur, dhe shumë i respektuar, e lusim Allahun e manushëm në këtë ditë xhamaj, dita më e mirë e javës ku besimtarët pushtojnë pra xhamit, vinë me dëshirë për të falë një nga farzët të cilat i ka caktua Allahu i manushëm, andaj themi nga zemra, o Zoti i në bën kabul në mazën e gjumas. Lusim Zotin e manushëm që të sëmurët tanë të i mëshiron, e të bdekurit tanë të i mëshiron, e të aban atyre varët një kopsh nga kopshët e gjennetit. E lusim Allahu në manushëm që neve të nëmbron nga azabi i varët, të nëmbron nga shëshëria e keqe, e të nëmbron dhe të nëruan nga borgjët. Bitë gjitha gjëmat, lusim Zotin e madhushëm që fjala jonë e fundit me u kanë duke dalë prej kësaj bote, e duke e thanë me zemër e me bindje dhe me gojët e tona, fjalin pra la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, amin. Nga jave e kalu me gjëmat përmendëm hadithin e pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam që ka të bëjë me thënjën e fjalis pra la ilahi lallah, se Allahu ati pra jandalon hirjen në zjarëm të gjehenemit. Tani, spjegum gjemot se ndoniher gjemoti e merë ashtu që shka qef aj e para, e dita mundët më konë gabim interpretimi nga hoxha, nga mosdia, apo nga interpretimi i ti jo adekuat dhe mirë, sepse nuk ka dali përgaditur, edhe kur ta këshirë shpëra, hoxha e thot gjemati e prit, aj që shpokat qef, edhe qështu aj del me atë mendim pra prej gjemijës. Përmendëm gjemati se ajo që fara shpëra, la ilahi lallah, hirje në gjennet, keq kuptimi dhe keq interpretimi, ka bo që besimtarët pra ta marin për qefin e tyre, këtë hadith për nga meri tonë a.s. Prandaj, në thamë javën e kalume se ashtë endaluar për jetësia për të në zjarë. Thot, a i cili thot, pra la ilaha illallah, ashtë endaluar për jetësia, pra më komë për gjithmonë në zjarën të gjenemit, mirë po nuk ashtë endaluar hirje në gjenet, nuk ashtë endaluar hirje në gjenet, pra a i do i lanë më katët dhe pasaj do të futët në gjenet. Përmendëm gjithashtu gjemot, një nga kushtet e pendimit është pra lënja e mëkatit. A dojmë pra të pendohemi, a dojmë pra na të largohemi nga gjunohet, një nga kushtet e lënja e mëkatit. Kë rejt e kam lënë mo, nuk rejmë, nuk tratoj, nuk mashtroj, nuk foli fjalë të pista, kërejt që to pra një nga kushtet e pendimit gjemot. E dita, mu pendu për atë kohë që ke kalu në mëkate, fra me ndje një keq ardhje si besimtar, e pse jeta ime ka kalu pra në kohën më të mirë, mundësin më të mirë për me fitu se vape, për me qenë njëri mirë, për me ju shërbi pra njerëzve, njoni prej neve ka kalu pra në mëkate. Edhe kjo një nga kushtet e pendimit me të ardhë keq, pse kam kalu pra jeta ime në mëkate. Që tërë përmendëm gjëmot, vendos shmëria se nuk do të kthehet. Edhe kjo shumë lunë rol pozitiv gjëmot. Më koni vendost në pendimin që e banë pra. Më koni vendost. Absolut mësë me pas ta një dilema, mësë me pas dishime. Unë e po pendona, ama nuk pe di që të të bëhet me muë. Por, ca këm gjithashtu gjëmot, nëse ndodhë pra edhe jemi njerëz, kemi gabime, kemi lëshime, edhe atërë kur ka ndodhë pendimi, kë je bo pishman, je pendu gjitha në regull, mirë po, jeta i ka sfidët e veta, i ka vëshërësit e veta. Tani më shejtani nuk ndalët që të neve të në rikëthen pra mrenda ditës në mëkate. Atërë shfar duhet me bo besimtari? Këtë ras pra duhet me bo istighfar, pra mi kërku falje Allahu të manushëm. Përmendëm edhe këthimin e të drejtave të tek zotriju, pra, bëhet fjallë për shembul, nëse dikujt i kemi bëhë pa drejtësi me pasuri. I kemi bëhë me pasuri, atërë qëfar duhet dhe bëhë gjëmot?
atëherë na duhet me marrat pasuri tonën, qoftë pare, qoftë diçka shka është materialet që munësh me bajt, me prejt, me keq ato, edhe shkojna, ja dorëzojmë ati, se kjo është e jotja e nuk është e jemja. Po nëse nuk në mujna me gjetë ati që i kemi bo pa drejtësi gjemot, kura më pyjtje për shemë dhe parja po diçka qeter, është më e udhës me dhonë sadaka, për shpirtin e ati, njëjtën kohë është pastrim i pasuris tonë nga harami. Së pëmun është me gjithë filonin, ka vdekaj, nuk ka ku e deponon në të atë pasuri që ja ki, bo me pa drejtësi që ja ki morë, atër shfar duhet më bojna, në këtë rrasë gjëmot, e japim sadaka për shpirtin e ti, edhe pastrim i pasuris sonë. E nëse bëhet fjalë për shpifje xhamat, nëse bëhet fjalë për shpifje, atëherë është e udhës xhamat që mi i thirr ata 3-4 vjet për shembull. Që kemi fol prezencën e 3-4 vjetëve për filonin që nuk ka kon aty. E thirrim këto, e thirrim edhe aty, edhe ata. Edhe i thojmë, ato fjalë që i kam fol, ato fjalë që i kam folë unë për ti kanë qenë shpifje, unë kërkoj falje. E para, e ditat në përmend tjetarët, duhet të lavdërohet për veprat e mira që i ka pra ai njeri. Edhe para 3-4 vete që i kemi folë, mi i thonë pra këto fjalë që i kam folë unë për filonin, që nuk ka qenë prezen pra, këto nuk janë në vërtetën. Edhe në këtë rast pra ajo shpifje që është bo, shpresojmë inshallah të jesh i pasur tek Zoti kur del pra ti si besimtar. E tani xhamat, kur i ndëgjojmë çeto me rend pra, kur i ndëgjojmë me rend, edhe fillimin e hadithit pejgamberit alayhis salam se e ka ndaluar Allahu ftyrën e besimtarit për në zjarrin e xhenemit, ai i cili thot la ilaha illallah. Tani më e kemi të qartë, tani më e kemi të qartë se Nuk mjaftoj ka vetëm ajo maksima, ajo definicioni me thonë la ilaha illallah, edhe u kri pra për mu, tamam, unë e më përshkojsh në gjennet, pra pas ka kushte, e kushte të cilët i kanë përmen pra dietarët. Atar gjemot, nëse ka diçka që i kimi bo, dhe thot tani më përmendit kështu pa drejtsin dhe Allah, tani vazhdojmë pra, me atë që farë kemi fillu javën e kalume. Si pas mendimit më të sakt, ajo duhet këthejat, nëse kemi pra borgje kundrejt Zotit, kemi ma qargje mot, nëse kemi borgje kundrejt Zotit, atër besimtari pra duhet me këthi atëm. Kështu gje mot, nëse njoni për neve në shpendu, dhe ati kanë mbetur në pa falë në mas, e pa gjëru Ramazanin, apo pa e dhonë zeqatin. Mendimi më i sakt dhe më i drejt është se ki njeri pra duhet i kompenzoj gjitha ato që i kanë mbetur. Ajo që argumenton xhamat dhe që vërteton bindshëm e që transmetohet nga Ibn Abasi, Allahu qoftë i kënaqur me të, ku thotë se një njeri erdhi tek Muhamedi a.s. dhe i thanë, nëna ime më ka vdekur dhe i kam mbetur pa gjëruar një muj, a më duhet që unë t'ja kompenzoj ata gjërim? Kështu i ka thonë, nëna ime më ka vdek, dhe asaj i ka met një muj pa gjëru muj në Ramazanit, a duhet t'ja kompenzoj? Kështu me fjallë për shprejnë, a duhet me ala borgjën për nanës? Ma qarë, Muhamedi a.s. i ka thonë po, sepse me të vërtet, borgjin dhe Allahut është më meritor që të paguat. Ta në gjëmot, e varejmë se Muhamedi a.s. nuk është përgjigjur vetë me fjallën po, mi thonë ati, edhe u kry kjo punë, por e ka vazhdu duke i thonë se borgjin dhe Allahut është më meritor të lahat, pra të paguat. Prandaj, këtu kemi një regull të përgjithshëm në gjërim edhe në gjitha sendet e qera borgje që i kemi, duke i thonë se borgjën dhe Allahut është më meritor që të paguat. Atëherë gjëmot,
Në gjëmatin tonë, a ke pa futen disa ide, disa mendime, edhe e shtin huti pra gjëmatin tonë. Huti, jo dhe pak, po shumë e shtin huti. Thjesht, me dalë në skenë, une për shemë, për vetën, mu me dalë me një fetfa, që e marë për shemë të një me dhebi qeter. Apo e rëziku maj madha ta që thirën një jo me dhebizëm. Katastrofa me madhe që mundët më konë. Edhe gjëmati e merë, ajta ngoj kishka po thot, të na qetër një shka po thot, edhe kishti, vense mi këshirë me punu, me studiu, ki kur ta shifsh, ki mirët me o gjallar, ki mirët. A me fajit të kushën pra, faja të këne gjëmat. Prandaj, ata që thonë se lënje e namazit nuk kompenzohet, pra nuk ka kaza, e thonë këta duke u llogaritur se lënësi i namazit nuk është besimtar. Dhe në momentin që ai njeri hin në islam, atyre u falen ato që i kanë kalu. Kështu pra e kanë për argument pra. Se lënësi i namazit nuk ka besimtar. Në momentin ai njeri që hinën në islam, ati pra të kaluarat nuk i kërkohen ati. Por shembol njoni prej neve, apo na, ja këtu imi musliman, po një Macedon, një Gjerman, një kush do qoft, ka pranu islamin, edhe e morgin se këti zotin nuk ja ka kërku namazin këti. Edhe të mamë që ka hi në islam, kimo duhet me falë namazin. Duke lidh me këtë aj që e pranon islamin, edhe me neve që imi musliman, njoni prej neve, sa falë 50 vetë hitë si kara, kishti pas ka bojnë si këfarë, e si pas tyre, atëherë ti më mos falë kaza. Jo gjëmot, kur bëhet tani fjalë për pendimin, pra mendimi i shumë dietarëve, është se ki njeri pra, njëtën kohë duhet me falë edhe kaza. Ki mendim gjëmot, nuk ka mbështetje të plot nga të gjitha argumentet, por këta e mbështesin në kuptimin si përfaqësor gjëmot. Këja kuptim për si përfaqësor, e ati që nuk ka qenë fare musliman, ka pranu islamin, edhe tani më ki e ka për borç pra për me falë namazin. E njëta, këta e binë me njësë kur një prej neve, që sa falë heq, ti ki bon i stikfar, e që ta shtim mo, ti ki mu falë, ama ka zati nuk duesh me bon. Atarë gjëmot, për ti bo bashkë këto di mendime, e për siel pra një mendim mës miri edhe më mësatar ashtë se, aji cili e lë namazin me qëllim dhe duke e përqeshur apo nënçmuar, atëherë a janë jo besimtar. Aji cili pre nënçmon, me fjallë qira përdol fjallë të randa kundrejt namazit, edhe e lë me qëllim nuk falët, zdu mu falë u kri kjo punë, ki konsiderot jo besimtar. Ndërsa, nëse e lë namazin nga përtacia, pi mërzis nuk falët, ki njeri ash besimtar, por ash mëkatar. Pra kja bërgjli për sëri mbetet. Ash besimtar, por ash mëkatar edhe metet bërgjli për me falë namazin. Do shta gjëmat, prej argumenteve më të fuqishme, që e mbështesin këtë mendim ashtë hadithi, dhe gjotani, dhe do të dalin prej ti, pra prej zjarit, popuj që nuk kanë vepruar asë një të mirë. Kjo do të thotë se nuk janë falur, e nuk janë agjeru, e asë që kanë bon pra do një të mirë. Me gjithat, këta njerës do të futën në gjennet. Do të futën në gjennet edhe pasi e kanë lapra për një kohë dënimin e tire në gjennet. E si kur tishtin pra jo besimtar, atëherë pra nuk do tishtin në gjennet asë njëherë këta njerës. Pra ndaj, kja shmendimi mëj sakt dhe më i mbështetur nga shumica e dietarëve gjëmot, kur bëhet fjalë tani më për pendimin. E tani, kur jemi këtu të namazi kaza, zakonisht gjëmotit tonë pra a i cili falë namazin, mirë po jetë do një namaz. Për shembol kemi me lanin namazit nga shkujdesi që ka, nuk e falë namazin e sabat, ka arsie, jam i lodhur, zdi shka në punë, kej që to sene, edhe ki nuk e falë namazin e sabat. Atëherë ki gjëmat, qëfar duhet me bo, pra, mas namazit,
që e falë sabahun, 45 minuta kalojnë, edhe ki janë shmirë për me falë një namaz kaza. Me falë një namaz kaza. Edhe pse ka ko, ka në mëdhebin tonë spjegohën kur ashtë me këru, e urejtur pra me falë në namazin, kaza apo në file, janë qarta, mirë po mbit gjitha, përsëri, këti gjematit i themi kështo, a i namaz që të kamet, për shumë edhe ki falë drekën, falë edhe drekën mas, një kaza që të kamet. E ki falë jacien, falë një namaz jaci, kaza që të kamet ti, edhe kështu mundohë pra, inshallah me dalë i pasër të kallahu i malnushëm. Atarë gjëmat, nëse ka bon dë një mëkat, që nuk mund kompenzohet, pra nuk i ka borgj njerëzve, nuk tani ma me këtë borgjin e agjerimit, apo zeqatit, apo haqjit, këta e lanë pra gradualisht. Mirë po, nëse ka qenë për atyre njerëzve që e ka pi alkoholin, ki njeri shfar duhet me bo, duhet i plotson pra kushtet e si përmendura, edhe që e banë, dhe më thonë, pendimin të fort, e të njëjtë në kodë gjëmot, kras obligimeve që i ka, ki njëri duhet me ishtu veprat e tia vullnetare sa më shumë, pra. Kras obligimeve që i ka, duhet me ishtu, pra, veprat e mira sa më shumë që janë në fili, pra, vullnetare. E Zotin Kuran ka thonë, innel hasenet, ju dhib nëse i et, ka thonë, me të vërtet, veprat e mira i largojnë ato të këqijat. Veprat e mira i largojnë ato të këqijat. Prandaj, këtu kur përmendët një vepër e ligë që ja bo, gjëmot, e ri për sëris, a njëri i cili pëndohet, tani më nuk është në regull me përmend atë vepër të ligë që e ki bo. Ashtë e vërtet se nuk e banë më, ashtë e vërtet se ti nuk e ri për sërit, nuk del në vepër, mirë po nga edukata e penduësit është që a i pra mështi përmende ato, mështi të regojë njërzve, ama unë jam pendu, në regull ti e pendu, mirë po nga edukata e pendimit, të një mo nuk është mirë ato me i përmende ato gjëmot. Me thonë, unë e kam paspi me të modhe, ama shti e kam lanë, u kri kjo punë gjëmot. Ki boj stekfar, ki kërku falje zotit, je duke bo pra na file punë vullnetare, e shpresojmë inshallah këto veprat e mira që i bënd vëndetare me i largu prapo me i fshia të këshijat. Ata në gjëmat, cilat metoda pra i përdor, dë gjoni tani me kujdes gjëmat, i përdor pra djalli apo shejtani për me largu njëri nga pendimi. Kur i përdor këto metoda, kur e shë shejtani se njëni prej neve, ka vendos pra mu pendu me të vërtet, edhe ka me sinceritetin më të madhë, edhe ai tani përdor pra zbukurimet. Po them kështo, ma do të spjegoj më shka në kjo fjale i përdor pra zbukurimet. Edhe ai shfrytëzon pra ego në njeriot. E egoja e njeriot pra i pëlqen dhe nefë si ti e pajtohet me këta. Për shembull, njëni prej neve e ndëgjon e zonin për me falë vaktin. Edhe tani ati egoja edhe dëshira dhe nefsi, shejtoni, po thirë dreka, po thirë i qinia, ti e të bo mua betë në kafe. Edhe ta mam të jep një ide, një zgjidhje kështu, ama zgjidhje mashtruse gjëmo. Të jep një zgjidhje mashtruse, hatë mëse prishti mua betin, zbot beti, vena kësho me ape, vazhdo se mua betin e mirë i kije. Ama, a ka mundësia i muqupi ati, pro ka mundësi, mirë po tani vije, pra tani vije zbukurimi i shejtonit, edhe thot vija i vakti qeter, dhe në kësham e falë këshomin se, pse po qohë shepja prish ati me muhabetin. A ke qarë gjëmot, shfar metoda përdor. Pastaj, kur bëhet fjalë për me dhonë sadaka, a i t'jep disa ide se të njemi në kriz. E ti bodhë këdhon, edhe mëse jep këse më kësaj herë se nuk bodhë beti. Tani, nëse ke pas pra nevoj për, me në plan, me dhonë diçka për shumë për kontributin e kësaj gjamije, ti e le pra mujin qeter. Se une kam pas zonë mujin e kalum, përdojrë pra metodat ndryshme. Vjen mujin Ramazanit, ashtë nëzet, agjerimi, keqë të sene, edhe thotë kështu shejtoni, e shka u bo me ata që i spodinon heq,
e ti me prish do një ditë e shka bëhet beti, mos agjero dhe ti do një ditë kur tjetë në zetë, filoni hit s'ka agjeru e ti pse për prishë do një ditë, pra, përdor pra metodat në ndryshme gjemot. Një metod qeter gjemot që shejtani pra e përdor në këtë rast, që njeri ju kër vendos, pëndohet i thot kështu, kër e shë se ki njeri ka vendos të pëndohet, tani pra e nëzit me i detë qeran. Të riu ti thot, ti e në fazën matë mirë të rini së tënde. Ka ko kur pëndohesh. Pastaj i thot, hajtë se kur të punësohesh, qëtër pëndohu, edhe filloja punëve të mirën. Edhe pak thot, kur të martohesh, se nësë shtije i riti, nësa je martu, lejti pëndimin. Tani e qonë edhe manaton, hajtë se kur të vije koha e haqjit, e pastaj në haqjë asë se vapi shumë i madhë, edhe më në fund pra këti gjemot shka bot, pra i shuhet dëshira për pendim. Pse gjithmonë ajo fjalia do të bajnë këta, do të bajnë këta, edhe më në fund pra nuk është pra afër pendimit. Një metod qëtër gjemot që përdorë shejtani është në nënversimi i mëkatit. Edhe kjo është një metod qëtër që përdorë pra shejtani për me largu njerëjun nga pendimin. Për shembull, ti s'ke nevoj mu pendu, sepse të qirët kanë mëkate ma shumë se ti, bile edhe ma të mëdhoja se ti. Pse po pendosh? A di filani e filani sa gjënojët mëdhoja kanë bo, ti për një mëkat dëvogër që ki bo, po do mu pendu. Do thot gjithmonë pra, e krason qetrin me gjënojët të cirët aja është duke i bo. Në këtë mënirë, i thosë se këshirë këto gjënate tu e janë dvogla, krasim me ata i cilë janë të bo gjënajet më dhaja. Vështërsia dhe vendoshmëria, edhe kjo gjëmat, është një pikë shumë me rëndësi që duhet na me pas kujdes të madhë. Normal, pendimi kras gjitha kushteve, ka edhe vështërsin e vetë. Edhe ka vendoshmërin që duhet me paspra në gjëmatë i jonë. Një nga vështërsit që hasë pëndu si ashtë e qëfar po mendojnë të qerët për muë. Që kja ashtë ajo pika kresore kur disa nuk janë pra në vendos në pëndimin e tire. Shka po mendojnë ato për muë? Nëse më shofin se jam duke dalë në gjami. Nëse më shofin nëse e kuptojnë se jam duke dhonë zeqat. Apo nëse jam duke algjeru, apo jam duke i majt lidhet farefisnore, e kaluara jemi që ja konë për shembo me farefisin e me familjen, e tani shfar po mendojnë e shfar po thojnë mahala e katunin. Këto gjëmat i jodën pra jodë gjithë, po nuk kanë pra një vendoshmëri me thonë, shfar dollet mendojnë pra të qerët, shfar dollet mendojnë të qerët, unë kam qëndrimin temë, unë kam vendos pra të pendohem, kërkoj falje Zotit, bëjnë istighfar, edhe fare nuk më intereson pra shfar mendojnë të qirat. Nëse donë pra me përjetu tamam që zhduhet pendimin të këzotit madhnushëm gjëmot. Asë një armë së ndalë të qirat shfar pothojnë, por shikoje ti pra jetën tënde dhe planifikoje e ke parasish sepse me pendimin tanë gradualisht pra do të shofin sinceritet edhe veprat mira edhe të qirat kanë me të pa hajrin. Pra ndaj gjemot, si përfundim, asaj jave skalume edhe kësaj jave gjemot, anse ajo maksima, ajo fjalia kryesore, që e themi pra la ilaha illallah, asë qelësi për hirje në gjennet, ashtë rruga e cila neve në drejton për në gjennet. E dita gjemot, gjdo kush që ka namaz pa falë, duhet me bo kaza atë namaz. A i cili pra e nënçmon dhe e përqesh namazin, me vetdije të madhe, të plot, ki njeri është jo besimtar. A i cili e lë namazin nga përtacia, nga mërzia gjemot, ki njeri është mëkatar, por është besimtar. Pika qëtër gjëmot, gjalli shfridzon pra mënire të ndryshme për mos me elon pra mëkatin besimtari.
gjithmonë duke nxit egon, pastaj epshi e dëshiron ata. Pika tjetër xhamon. Kur shet se ai i pendohet, do të thotë gjithmonë i jep arsye, po them kështu në thojza, besimtarit i jep arsye se ti ka kohë kur pendohet, do të punsohesh e do të martohesh, ki obligime të tjera, jetoje jetën tënde me fjalë të tjera, me fjalë të tjera, a janë shpërmashtrues që njeriu pra dëshiron me pas pra shoqërues pra në zjarrin të xhehenemit. Ndërsa përderisa e dëgjojmë xhamat këta, ai dëshiron pra me të pas shoqërues me ty pra në zjarrin të xhehenemit, është shumë e ulë xhamat. Është shumë e ulës, saçi një dietar ka përmendë dhe ka thonë, e ndëgjon pra fjalën e astagfirullah, pendimin pra në heshtje xhamat, që ta shtuë në heshtje tu astagfirullah Zot. Kërkoj falje për gabimet e mija, kërkoj falje o Zot për gabimet e mija, pëndohu si sinqerisht, sepse je në xhami, është ditë xhumoje, e inshallah pranohet pra luqja jote. Këta theju thuje nga zemra xhamot, dhe betohu në Zotin, se tani pra ti kras obligimeve tua, do të bëjsh inshallah edhe më te për punë na file edhe vullnetare. Pika qëtër xhamot, që e përdor pra shejtani që e përmendëm, nën vlerësimi i mëkatit. Ai gjithmonë ta nën vlerëson ti mëkatin. Kjo këtë mëkat që e ki bon ashtë pak, që jërë për vrasin njerëz, ti ka këtë e pas ke bon një shpifje, beti nuk ashtë bo. Gjithmonë ta krason me filanin e me filanin, me filanin shpana është duke bon, ti nën vlerëson, ti ban mëkatet sa më të vogla. Por ti edhe unë e gjëmonë, gjithmonë duhet me pas atë thanje që ka thonë një sahabi për nga meri tonë a.s. ka thonë se besimtari e shem mëkatin sikur një kodër e cila po i bie mbi trupin e tij. Kështu besimtari i mirë. Ndërsa ai i cili është pa hipokrit xhamot, ai i cili është munafik, gjithmonë pra e sheh mëkatin sikur një mis kur i ndalet para ftirës edhe e largon pra nga ftira e tij. Tani na kështu duhet ta shohim gjënon sikur një kodër e madhe e cila është duke ra pra në trupin tonë. Sa ki e frikë, mu kështu pra edhe na duhet përgatitemi që në çdo moment pra ti kërkojmë falje Allahut të madhnushëm. Edhe e fundit xhamat. Përderi se Allahu në Kur'an i Kerim ka thonë, inna Allahe ju hibbu të wabine, wa ju hibbu lë më të tahari, ka thonë me të vërtet Allahu i do penduësit dhe ato të cilët janë pra të pastër. Do thotë, ndodhë pendimi dhe ndodhi stigfari në zemrën tane dhe tani ti do mu radhit me njerëz të mirë, sigurisht pra shejtani mundohet pra ai nuk rri duar kryq, ai mundohet pra neve të na bojë vezvese e të na të bojë mëkate, pas çdo mëkate xhamat merre shprehi pra me thon edhe ti edhe unë estagfirullah. Sa më shpesh xhamat estagfirullah, kjo është pra një mbroj shumë e fortë që a i pra mos me dëpërtu në zemra tona dhe më në fund pra në më fundos e runë në Zot me ato mëkatët më dhaja me dalë pra prej kësaj bote. Lusim Allah në më nushëm gjemot pra në këtë ditë gjemohe që Zotit e i falë mëkatët e tona të vogla dhe të më dhaja. E lusim Allah në më nushëm që ato gjenojnë që i kemi ba haptës dhe mëshëptës, o Zot falë ato gjenojnë të tona. Zoti in, ata të cilët kanë ndru jetë para neve, edhe ata fali dhe mëshiroji. Zoti in, neve në bënd të mundur, inshallah, me dalë prej kësa i bote, me atë fjalit që e themi, edhe me atë hadith që janë pra, me la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, dhe mbi gjitha o Zot, kras veprave tonë atë mirat që i bojmë pra, mëshira jote është shumë e madhe, o Zot në fut pra në gjennet pra me mëshirën tënde në gjennetet e tua. Roma në fund gjëmot e kemi një lajmërim kështo me koordinim me bashkëtinë islame edhe me policinë, kanë përmend edhe ka një kërkes që mos dhezën zjarën në përmale. Edhe ati pra ku korën pra grunajat pra në përfusha mos me kalë sepse rrënë Zot mundët mu gjek mali edhe me arë edhe në përshpijet e tona, edhe në mëstamorim tani mo se shka paska thonë policia edhe bashkësia islame, kja akë shumë në regullë, por mendoj e gjemonë se që ato që i për i kalin, grunojet, mas i për e korin,
Se ai domaçinde, se unë po du mi gjekta, që kur ta livroj më, mos me ndalë barja zdishka. Me ndoje gjemot, sa krijesa e Zotit asha ti, edhe ti e kallë, edhe ti e kallë, mas e ki korë, mas e ki kallë grunin. A hiq nuk dhimësh, me thonë ati sa bubreci, e sa krijesa qira janë, ti ashti flakën asaj gjemot. Kjo nuk është nga edukata gjemot. Ashtë endalume në dinin tonë, pra ashtë endalume në dinin tonë, me bankë, po them kështu, ketë masakër, kundrejt krijesave, kundrejt krijesave Zotit që i ka falë. Kjo vlenë në gjemot, për ato punëtor, për ato bujqi që dalin pra edhe punojnë tokën, edhe është kërku gjemot mos me gjujt pra në prahenjë, në përdasma, se normal ato pëthojnë se na kemi dënime edhe mbajt i gzimin, edhe ata që e ki në familjen tone, e shpresojmë që edhe këtë gzim, edhe këtë që i kemi në shala, tjenë brenda kurnizave që i ka caktu pra Zoti i Madhnushëm, walhamdulillahi, rabbil alamin, al-fatiha.